Pas 10 orësh mbledhje, gjykata kushtetuese nuk mori një vendim për çështjen e zëvendës kryeministres Belinda Balluku, duke përfunduar në votimin 4-4, votimi i cili rrëzon automatikisht ankimin e Edi Ramës. Ndërkohë kuvendi pritet të shprehet edhe për kërkesën e SPAK për arrestimin e saj. Gjykata e posaçme me kërkesë të SPAK-ut pezulloi nga detyra zëvendës kryeministre Balluku, e pandehur për abuzime me tenderin e llogaras, por kryeministri Rama e cilësoi këtë si një shkelje të kompetencave të tij. Rama e çoi në gjykatë kushtetuese çështjen Balluku, me argumentin se gjykata e posaçme ka shkelur kufirin e një tjetër pushteti, atij ekzekutiv, duke marrë kompetencat e tij si kryeministër për pezullimin ose shkarkimin e një antari qeverie. Pas kërkesës së kryeministrit Rama, gjykata riktheu përkohësisht në detyrë Ballukun, derisa çështja e saj të shqyrtoi në themel nga kushtetuesja, e pandehur për shkeljet në tender 110 milion euro të tunelit të llogaras dhe në nënhetim për 7 procedura të tjera prokurimi lidhur me ndërtimin e loteve të Unazës së Madhe. SPAK ka dyshime se Balluku, duke qenë në detyrë, rrezikon të prish provat hetimore dhe të intimidojë dëshmitarët.